Do thonë këta e mori edhe kombëtaren, Rama nxjerr foton e veçantë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka vizituar kombëtaren shqiptare të futbollit përpara deputimit në Air Albania Stadium ndaj Francës. Gjatë një foto të përbashkët me lojtarët e kombëtarës shqiptare, Rama nuk ka mundur të qëndrojë larg politikës. I akuzuar shpesh nga opozita se ka kapur institucionet, Rama përpara fotos i ka thënë lojtarëve: "Do thonë këta tani, e morë edhe kombëtaren."